Elefanti Koko. Këtu në xhungël, në mes të pemëve të larta me gjelbërim të përhershëm, ku rrjedhjet e egra të lumit jehojnë nëpër ajër dhe ku rriten lulet e shkëlqyera, jetonte një nën elefant e lumtur dhe e gëzuar me foshnjën e saj të vogël. Oh, zot! Këlyshi i vogël ka shumë energji dhe luan gjithë kohën. Këlyshi i vogël dhe nëna e tij jetuan një jetë shumë të lumtur. Ata luanin kur dielli linte dhe shkëlqente. Ata hanin frutat më të ëmbla për të ngushëlluar barkun e tyre që gjëmonte. Dhe kur hëna ishte lart dhe gjinkallat këndonin, ata flinin të qetë në fladin e lehtë. Por jeta në xhungël nuk është gjithmonë paqësore, sepse rreziku qëndron gjithmonë aty ku nuk e pret. Një pas dite, elefanti i vogël u largua paksa larg nënës të tij. Ishin tigrat. Këlyshi i vogël nxitoi te nëna e tij, e cila e kërkonte. Ajo pa tigrat që po aftoheshin dhe të dy vrapuan për të shpëtuar. Fatkeqësisht, tigrat i pan dy elefantët dhe i ndoqin nga pas. Ata vrapuan nëpër pyllin gjarpërues, por thjesht nuk mund të fshiheshin dot nga tigrat. Arritën shpesh te lumi, nuk kishin ku të shkonin. Me të dëgjuar ulërimat e tigrave, nëna elefant bëri të vetmen gjë që mundi dhe u fut me nxitim në ujë së bashku me këlyshin e saj, duke i ikur në kohë nga grabiqarët. Ata notuan për pako, por befas, elefantin e vogël e mori një rrymë e fort uji. Nëna e tij u përpoq furishëm ta shpëtonte, por nuk ja arriti, dhe kyshi i vogël nuk dinte të notonte, dhe u largua me rrymën vetëm. Diku në buzë të pyllit, një mbret po bënte xhiro në përmbretërinë e tij dhe kishte ndaluar për të pushuar. Ai quhej mbreti Rufus. Çfarë është ai shkëm me pamje të çuditshme? Qen nga një këlysh elefanti. Mbreti dhe njerëzit e tij u habitën kur pan këlyshin e vogël të lagur dhe jashtëzakonisht të lodhur. I gjori, duhet të ketë zbritur poshtë lumit. Ai po dridhet. Le ta çojmë një herë në pallat. Dhe kështu, kokën e lodhur dhe të friksuar e çuan butësisht në pallat. Mbreti ishte një njeri i sjellshëm, shumë i dashur dhe i respektuar nga populli i tij. Ndaja i siguroi që të kujdesen me dëmshuri për kafshët. Dhe ndërsa Koko në fillim ishte nervoz dhe i trishtuar, shpejt u ndjej i mirëpritur dhe filloi të ndjehej mirë. Një ditë, komandanti i ushtrisë ju afrua mbretit. Mbreti im, kam vënë re se klyshi elefant do të bëhet jashtëzakonisht i lartë dhe i fortë, po sikur ta stërvisi me elefantët e tjerë të luftës. E kuptoj se çfarë do të thuash. Shumë mirë. Bëj si të duket e arsyeshme. Dhe gjithashtu. Po, mbreti im. Le t'i vëm një emër djalit të vogël. Koko. Sigurisht, madhëria juaj. Stërvitja e Kokos filloi shpejt. Ai punoi shumë dhe kujdesej për gjithçka. Me kalimin e viteve, Koko u rrit në një elefant të fuqishëm, i cili do të admirohej nga të tjerët për forcën që kishte, por që admironte mbretin për mirësinë e tij. Një ditë, mbretëria u kërcënua shumë dhe kështu mbreti Rufus, së bashku me ushtrinë e tij, shkuan në luftë.
Lufta filloi dhe dy armiqtë u përleshën. Në gjysmën e rrugës, mbreti Rufus ndjeu se ata kishin filluar të humbisin. Papritur, një ushtar armik tentoi të sulmonte mbretin Rufus. Koko e paktë, ai u vërsul dhe e pengoi sulmin e armikut. E mbrojti me guxim mbretin e tij. Mbreti Rufus u manit nga trimëria e Kokos. Ai u ngrit me një vendosmëri të re. Tingulli i guximshëm i Kokos ka rikthyer guximin dhe një shpresë të re. Ne nuk do ta humbasim këtë betejë. Jo këtu, jo tani, madje asnjëherë. Përpara! Një akt të vetëm besnikërie të pavdekshme dhe trimërie të plot, e gjithë rrjedha e betejës u kthye dhe mbreti Rufus dhe ushtria e tij fituan trimërisht betejën e ashpër. Fituan! Bravo! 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 Jemi më të mirët! Dikur, mbreti ishte shpëtimtari i Kokos. Ndërsa sot, Koko është shpëtimtari mbretit. Dhe mbreti tani e shikon Kokon me një sy tjetër. Jepini Kokos më shumë fruta. Jo, ati i pëlqejnë më shumë pjeshkët. Jepja një ato. Ai u bë i preferuar i mbretit. Erdhë këtu për të parë se si po kalon. Dua të them, Koko si po kalon. Madhëria juaj, do të ishte më mirë nëse nuk do ta ndërprisnit. Jepi Koko! Po! Të lumë, djelosh! Koko dhe mbreti Rufus tani ishin shumë të afërt. Po thuaj se si familje, Koko ishte atje për të dëshmuar në dasmën e mbretit. Urra! Urra! Të të shikohen! Urra! Mos mbreti! Lindja e fëmijëve të mbretit. Shiko, Koko! Shiko dy ëngjët e mi! A nuk janë të bukur? Ata ishin aq të afërt, sa mbreti dhe Koko ishin pothuajse gjithmonë bashk. Ja, kuqenke, të kam kërkuar gjithandej. Vërtet e kam, nuk e kuptoj se pse nuk martohesh më mirë me Kokon. Jo, e dashur, unë të dua shumë. Me gjitha të, Koko është shumë i veçantë për mua. Po, unë mund të shoh atë. Për shumë vite, mbreti së bashku me Kokon luftuan në për luftra të shumta. Një ditë, mbreti dhe mbretresha ishin të zënë duke biseduar me këshilltarët dhe i kishin lënë fëmijët e tyre të luanin aty pranë dhe papritur po shfaqe një rrezik. Por Koko e pa. Mbreti dhe mbretresha u tmerruan kur pan gjarprin duke u larguar nga frika. Hiqeni atë gjarpër, po është atëri. Koko, shpëtove jetën e fëmijëve të mi. Oh, ti je vërtet miku i më i mirë në botë. Me kalimin e viteve, Koko filloi të mplakej, dhe këtë e vuri re edhe mbreti. Koko tani po ngadalsonte ritmin e stërvitjes së tij, dhe madje edhe diçka tjetër. Mendoj se Koko mund të mos jetë në gjendje të luftoj me ty, dashuri im. A nuk mendon se duhet të pushoj tani? Edhe unë këtë gjë mendoj. Ai më ka shërbyer mirë dhe besnikërisht, dhe kështu ai do të marrë vetëm kujdesin më të mirë të mundshëm. Dhe kështu, Koko tani u detyrua të qëndronte në shtëpi dhe të shijonte luksin e pallatit. Ai jetoi ditët e tij duke i shërbyer sikur ishte vetë mbret, dhe duke luajtur me princin dhe princeshën, ose duke ndenjur me mbretin. Një ditë, Koko doli në shëtitje së bashku me disa ushtarë. Ai i pëlqente këto shëtitje të vogla, por për shkak të pleqërisë, shikimi i tij ishte turbullt dhe mendja e mjegulluar. Ai u përpoq të ecte sa më me kujdes. Megjithatë,
Për shkak të pakujdesisë së ushtarëve, ai rani një grop me baltë thithse. Kishte ngjetur keq, dhe sa më shumë luftonte, aq më shumë fundosej. Ushtarët u tmerruan fare. Lajmi mbërriti shpejt tek mbreti dhe u tmerrua edhe ai gjithashtu. Me nxitim shkoi tek vendi dhe po shikonte i mërzitur ushtarët dhe njerëzit e tij që përpiqeshin të nxirrnin elefantin e madh. Tarhiq! Nuk ishte detyrë e lehtë dhe filloi të dukej jashtëzakonisht i pashpresë. Çfarë duhet të bëj? I gjori im Koko. Kre komandanti i ushtrisë po mendonte për situatën e tmerrshme ku ndodheshin. Një daudhe? A ti pa pritma si kujtua diçka nga vite më parë dhe pyeti veten, a do të hynte në punë diçka e tillë? Ushtar, shkoni dhe nxjerrni daudhet e luftës. Sillini këtu më një herë dhe bjeruni. Të gjithë u habitën jashtëzakonisht shumë nga ky sugjerim. Gjithashtu edhe mbreti. Çfarë është kjo, daudhet e luftës? Më beso mua, madhëria juaj. Ajo që kam në mendje, thjesht mund të funksionoj. Edhe pse i hutuar, mbreti dha urdhër dhe së shpejti një bandë e tërë me daule qëndrua në krah të Kokos. Dhe... bjeruni! Mbreti shikonte me frikë, teksa e gjithë fytyra e Kokos ndryshonte. Nga çdo rraje e fort, elefanti rifitonte të pak nga fuqia e tij e vjetër. Dhe shumë shpejt, për hapinë të gjithë, elefanti filloi të lëvizte dhe të dilte jashtë. Tani, tërhiqni! Mendimin e ushtarëve që e tërhiqni dhe vendosmërinë që i përshkroi zemrën dhe sytë e Kokos, elefanti shpejt qëndroi i fort, i fuqishëm dhe fitimtar, siç kishte bërë shpesh shumë vite më parë. Koko, o i dashur Koko, sa trim dhe i fort që je. I po ju thot se në të njëjtën mënyrë edhe elefantët nuk i harrojnë gjërat. Ju nuk duhet të harroni madhështinë e tij, pavarësisht se sa i moshuar është. Të kërkoj ndjes, Koko. Eja, le të shkojmë në shtëpi. Dhe kështu pra, ata të dy vazhdojnë të ndihen të lumtur. Të gjithë duhet të kujtojmë se pavarësisht sfidave që hasim, duhet i përballojmë me të gjitha forcat. Kur gjërat bëhen më të vështira, lërini zemrat tuaja të rrahin dhe të godasin me vendosmëri. Nëse të gjithë jetojmë me një qëllim të pavdekshëm, do të jemi vërtet në gjendje të shijojmë një jetë shumë të kënaqshme.